Populli shqiptar ka një shprehje, ai të bën 101-shin. E mbani mend kur Romana Vlahutin doli në portin e Durrësit dhe priti 61 ekskavator Volvo dhuratë nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë. Ku janë vallë? 40 ekskavator amerikan të fjalës së fundit u falën pas luftës në Kosovë. Pra 101. A di që njeri në një pamje, në një fotografi, në këto përmbytjet, që këto dhurata të perëndimit për popullin shqiptar i shërbejnë popullit shqiptar. E gjen dot njeri apo nga këto gazetar investigativ, sipas burimeve të mia, dini një herë dhe thjesht kontrolloni inventarin e hyrjes, dorëzimit, dhe kush apo i keni dërguar për skrap si tanket dhe aeroplanët në metalurgjikun e Greqisë, të Kipros dhe të Malit të Zi, po ato janë dhurata të perëndimit. Dash Zoti edhe ky ambasadori modern Gonzalo na kërkon llogari, se 61 nuk bëjnë pak, por miliona euro dhurat. Shpresojmë që shoku s'pak të duket ndo pak e t'i bie me spat pikërisht këtyre banditëve të qeverisë.